miqë të Radio Televizionit Ora, mirë se vini në studion e Ora Sport me mua Albana Bekon për këtë të diel. Kanë rënë disa tërmete me magnitud të ndryshme në fakt në këtë javë në arenën sportive. I pari ka qenë shkarkimi i trajnerit Ardian Mema nga skuadra e Tiranës dhe që pasoi me afrimin e një trajneri tjetër, një trajner të ri, por që ka bërë mirë në kategorinë superiore me skuadra që kanë qenë në vështirësi me Julian Ahmataj. Ndërkohë ka pasur një ngjarje që në fakt ka shokuar në arenën sportive, ka qenë pikërisht ajo çfarë ka ndodhur në Komitetin Olimpik Shqiptar, ku presidenti i këtij institucioni ka paditur sekretarin e përgjithshëm duke akuzuar atë për korrupsion. Për gjitha këto dhe jo vetëm, sigurisht për analizën e ndeshjeve, jo vetëm të kategorisë superiore, por edhe të ndeshjeve interesante që kanë ndodhur për tek u finëve tan, do të flasim dhe do të diskutojmë këtu me të ftuarit e mi. Kam kënaqësinë të përshëndes Altin Sulçën, përshëndetje Altin. Përshëndetje Albana, mbrëmje. Mirë se vjen, je gjithmonë në Crown Team të majt dhe një bashkëpunëtor shumë i rëndësishëm i këtij emisioni dhe jo vetëm. I majt in fact. I majt, po, e majt. Sa ka pasur një diskutim këtu në futboll. Në Crown e majt apo të djathtë. Për mua është fat, siç e jeni në rregull. Okej. Okay. Ndërkohë do të kalojmë tek trajneri Faruk Sejdini, përshëndetje gjithmonë besnik i emisionit ton. Kam të ftuar një vajzë e cila momentalisht është tifoze e Partizanit, por ka pasur një lidhje edhe më të ngushtë më para me sportin, është Elgita Oçka, e cila e ka provuar sportin, duke qenë edhe pjesë e kësaj arene dhe si gazetare apo jo. Po, Albana, përshëndetje. Po, mund të them që kam qenë për 6 vite gazetare të Supersporti. Për të vëjuar një faz tjetër, për të nisur një faz tjetër të re në jetën time, por gjithsesi tifozi sporti mbetet pasioni im dhe do e ndjek gjithmonë si një tifoze edhe në stadiume. Tashmë në cilin profil ke kaluar? Tani jam në marketing, në profilin e komunikimet. Okay, por që gjithsesi ka lidhje edhe me gazetarinë, edhe me sportin, se një lloj promovimi është. Do ishte perfekte në fakt marketingu në sport, që në Shqipëri është pjesa nevralgjike që çalon. Po, kombinimi i marketingut me sportin do të ishte një gjetje perfekte. E lidhet në fakt puna jote me këtë gjë? Lidhet. Normalisht edhe unë e ndjek, vazhdoj ta ndjek. Okej, okay, shumë mirë. Do të flasim edhe për skuadrën e preferuar të Elgitës, që është Partizani. Mirë, do të kaloj tek një futbollist i cili ka qenë në fushën e blerë sot, Jurgen Gojza, përshëndetje. Ai nuk është më kot këtu, pasi është një ndër mbrojtësit e skuadrës së Bylisit dhe Bylisi rezulton me mbrojtjen më të fortë të momentit në kategorinë superiore, vetëm me 5 gola të shënuar, apo jo? Mbrëmë, tani dua di pak recetën. Të pësuar. Të pësuar, ndjes, më thani. Jo, Albana, i ka të pësuar dhe duhet na thoj kush e ka pas faji në mbrojtje, ti apo Bici? Ditmar Bicaj, nuk e di te këto 5 gola, portieri apo dikush tjetër? Po dhe receta, se nuk janë shumë 5 gola. Golat kur i shënojm gjithë dhe hajm gjithë. Nuk ka ndonjë faj un Bici apo portieri dhe gjithë ekipi. Po shpresoj të vazhdojmë me këtë ritëm. Duke skuadra, duke të bashkuar. Patit, edhe e kanë thënë ato që javën e parë që jemi një ekip, ne nuk kemi individ në këtë skuadër, apo jo. Mirë, do të kalojmë tek një tjetër i ftuar, tek avokati, është avokati Erjon Kanxheri, i cili është edhe avokati përfaqësues i presidentit Bexhani, pra nga institucioni i Kokshit, apo jo. Do të flasim së bashku për të gjithë këtë bombën që plasin në këtë javë, apo jo. Lidhje me këto deklaratat që kanë qenë shumë eksplicite nga ana e Bexhanit për sa i përket korrupsionit që është bërë në këtë institucion. Një deklaratë të shkurtër. Mbrëmje kënaqësi të jem në studion tuaj. Ka një tërmet në fakt dhe presidenti i Komitetit Olimpik ka dalë një deklaratë për shtyp ku ka mbajtur qëndrimin e tij normalisht të përmbledhur për sa ka ndodhur. Është e vërtetë që ka një kallëzim penal ndaj sekretarit përgjithshëm dhe ndaj personave të tjerë që mund të rezultojnë të përgjegjës dhe që mund të kenë lidhje, si të thuash, në ato shkelje që ne pretendojmë se janë kryer. Mendojmë se vetëm maja e icebergut ka dalë deri në këtë moment. Priten akoma gjëra më të rënda në vlerësimin tonë. Shpresojmë të zbulojmë edhe pak më shumë këtu në studio. Duhet të them, sepse normalisht kur dalin këto lloj gjëra, tregon që kalbëzimi ka qenë shumë më i madh dhe problematika është shumë më e madhe. Urojmë që t'i zbardhim edhe këtu në studion ton.
Dhe së fundmi do të shkojë tek Alariko Rossi, i cili është drejtori i videoanalizës, i skautizmit dhe i inovacionit në Federatën Shqiptare të Futbollit. Mirëmbrëma. Ai është italian, por na kupton apo jo Rossi? Ditemi in che lingua devo parlare perché non sento niente. Se Okay. Un flas pak shqip, por është shumë vështirë për mua. Për momentin pak shqip, sepse teksa u takuam edhe në backstage, më tha që keni filluar të mësoni pak shqip, apo jo? Jo, por nesër ne do të fillojmë me kursi e videoanalizës. Do të flasim në vijim për këtë gjë. Okay. Kështu që avash avash. Po, patjetër. Mirë, do të shkojmë tani tek kronika e ndeshjes midis luftëtarit dhe Tiranës, një ndeshje ku Tirana u rizgjua nga i gjumi letargjik që e kishte zënë që e pam të paktën në këtë ndeshje në fundit, një ndeshje që sigurisht që la për të dëshiruar me Bylisin. Do të na flas pak edhe Goxha për këtë përballje, megjithatë ndjekim kronikën dhe kthehemi në studio. Skuadra kundërshtare na vuri dhe në vështirësi në momentet e caktuara, pra ato që kishin parashikuar që ka lojtarë të shpejtë që mund ta vënë në vështirësi, ndodhën, por skuadra u përgjigj shumë mirë që i rikuperoi këto topa të humbur. Tirana ka objektiv vetëm titullin, nuk ka objektiv tjetër. Për këtë un jam i qartë. Tirana rikthehet tek fitoria Altin, rikthehet edhe me një trajner të ri, e vure re ndryshimin? Ardhja e Juliana Matajt të Tirana është diçka e re, sepse është një trajner i cili filloi në nivele të ulta, në kategoritë të dytë, të rëgoj vetën me Kamzën, pastaj me Gjiro Kastrën, dhe më duket sigur është ecuria e duhur e një trajneri që ngjitet nëpërmjet punës dhe rezultateve. Se shpeshherë këto gjëra nuk ekzistojnë në Shqipëri. Janë ndonjëherë ato katapultet që të çojnë diku. Megjithatë unë shikoj që ndeshja e parë tek Tirana ishte shumë pozitive për një trajner, 0-3 në transfert. Le të themi dhe pak fat tek goli, sepse tek rasti 11 metrësit, mas godisë skandit, erdi goli të rasës, që të rasa nuk shënon shpesh, po ja, qudi e madhe, që shënon në rastin e premierës trajnjerit të ri, por ajo që më pëlqeu tek Amata ishte metamorfoza që e dha ekipit. E shikoje, do më thënë, me i pressing lartë dhe me ndryshime të mëdha. Oxhallarin e sjell në qendër, Ismail Gjeci Majtas, futet Çelhaga një lojtar i ri. Sani në sfond. Absolutisht edhe Halili nga ana tjetër së bashku me Torasën, ngomu duk më pyk klasike, natyrisht, se ndeshjet e tjera, qa e pash unë, do më thënë, ndeshje, dhe i busjeshi edhe elementi i fat, por absolutisht nuk duhet hequr merita e një trajneri që riskon, fut lojtar të ri, vetëm e di, është e sigurt kjo, që duket që i është vënë frena rrjeteve sociale. Pasi në këtë javë, sidomos, ka patur goxha deklaratat forta, nga Osmani, për shembull? Nuk e di, vetëm unë di faktin që nuk lejohen të postojnë. Këtë do të desha të them. Pastaj, se kush i ka thënë, se kush i ka marrë këto masa, se kush e ka vendosur stopin, pikërisht aty që mos kalojnë këtë lloj pragu, nuk e di, por në fakt lojtarët e Tiranës e kanë hiperbolizuar, do thosha, në të shkuarën me deklarata bombastike, do shkojmë, do marrim kampionatin, do bëjmë këtë, dhe natyrisht unë mendoj që është një masë e mirë për të rinisur, për të pasur një fillim të ri. Me disa ndryshime, pra Tirana, jo vetëm në trajner, por edhe në disiplinë. Profesor, si e pat ju këtë premier të Amataj? Unë mendoj që është shpejtoj që të themi u fut fryma Amataj. Pasi edhe praktik. Gjithatë u pan ndryshime edhe në 11-shën titullare, të lojtarë që kanë qenë gjithmonë titullarë të pa diskutushëm sot? Sigurisht, gjërat do vinë dal nga dal. Edhe pasaj do futet mentaliteti që ka një trajner apo një trajner tjetër. Për shumë, në rrasë se sot mungon të imami, sigurisht a i së të merte nga hana lojtarë, aty do të gjende, brënda, në rrate mbrojtjes Tiranës edhe
u futur gjallari. Hasani, për shembull, nuk ishte probleme fizike, u fut më pas në lojë në pjesën e dytë. Jam shumë dakord që pati dhe disa lëvizje, por unë do të thoshe që sot më duket që ndodh shpeshherë ky fenomen që kur ndrohet trajneri, futbollistët sikur lëvizin pak nga vendi, domethënë në mentalitet, në mobilizim. Jo gjithmonë ndodh kjo që po them unë, por në përgjithësi ndodh. Edhe më duket që sot Tirana pati çaj ishte më kryesorja, më duk një ekip shumë këmbgulës edhe më duk sikur kishte besim te fitoria. Dhe edhe pse humbi penaltin, duke sikur nuk u dekurajua, po e kërkoi golin derisa doli. Ndoshta ndihmoi pak edhe momenti që Gjirokastri ishin me një lojtar më pak në një periudhë kohë jo të vogël. Kështu që të gjitha këto u bashkuan edhe mendoj që ai Amataj do fusi frymën e vet apo filozofinë e vet, në rast se po e quaj kështu, edhe për faktin se si shtave Ertini që ai edhe shkallët i kanë gjetur dal nga dal, shkallë që nuk është katapultuar, kështu që besoj që ka dhe eksperiencën e dur për ta bërë këtë gjë. Edhe më pëlqeu dhe filozofia, ajo është evidente dhe duhet ta ketë çdo trajner apo çdo klub. Ajo që do mbështesi futbollistët e ri për të ardhmen, se do të jenë jo vetëm një mbështetje e ekipit, por do të jenë edhe një mbështetje nga ana financiare. Vetëm nuk është e lehtë të ulësh disa emra në stol, ë? Që ndeshjen e parë, ne duhet ta diskutojmë. Trajneri është në mbydhyshje të madhe. Po, sigurisht, gjërat pasi kompozimin Tirana e ka bërë në mënyrë të tillë që ka lojtar me emra dhe nuk është e lehtë që lojtarët me emër që kanë vënë emër në futboll edhe ti lësh në stol, se fillojnë edhe bëhen regres në kuptimin, pa e them tojnëza, në kuptimin e mbarvajtjes punës. Mund ketë edhe mbështetjen e presidentit Alili ka thënë shpesh që nuk ka emra që janë të palëvizshëm. Basi unë e kam pas jo pak ko futbolist, e kam pas për 4 vjetë, a 5 vjetë radhazi, edhe besoj që eksperiencën edhe nga, se futbolisti merë dhe nga eksperienca e trajnerve që kalonë, kur është i ri, edhe kur rritet pasaj, di që të gjykoj dhe di se si t'i vendosi. Po edhe ngon po t'a shikoje, paka shumë në mënyrën e lojës, zakonisht ngon ka qenë më shërbyes të Tirana. Basi, mendoj që Amataj nuk do t'a toleroj fare. Do më thonë, kuptohet që po bëri punën, po përmbushja ato kërkesa që ka Amataj si trajner, a i do t'jetë aty dhe s'ka se si jo. Por besoj që Amataj nuk do t'a toleroj me kapriqët, pak të nësi që kemi di gju me kapriqët e ti, apo të dali nga mënyra lojës që do kërkoj trajneri. Ngoj ishte një kamarjer, gjatë periudës që ishte për para, gjitha i djali gjatë që ti ishte afër portës, apo të shënonte, a i merë dhe topin një sekundë dhe vetëm shërbente, majtas, djatas, afër, do më dhënë, si ku s'kishte fantazi, o s'kishte fantazi, ose ishte si njëri, si i trëmbura, si i lushtruar, ose e bënë dhe për kapriqo, se shpesh ka dhe lojtarë që e bënë për kapriqo. Qa do t'i topin, po, na mere topin. Logarit është bërë 25% e kampionatit, kanë lëviz 30% e trajnerve. Po them 30% se lëvizi Mema, Sul Starova, është gati apo ka ikur e i Vlorës. Iku, sa dhe dini. Po, edhe i do të tre trajner janë 30% e kampionatit, të më thëmë nga 10 trajner, jikin 3, për një periud ka i shkurtër. Me gjithë të problemi është që të kenë goditur në shenjë ata që i bëjnë se nga jërë lëvizje trajnerve, jo gjithmonë delë për mbara, po vjenë. Gojo e ka parë Tiranën para pak ditësh në fushën e Blertë. Si ishte ajo Tiranë? Qëfar i mungonte në këtë ndeshje? Gojo është në porëzit bështirë të shi që të qasi për një kundështarë prajkë më tepën që fitoj, po një vendim mund të japi, po besoj që... Ta lëmë të flasë njerë, se mund në ato gjëqë. Tiranë, pashin Tiranë që kërkoj shumë me ne. Për golin në fillim në zbëkoj arritëm që nonim dhe dytin dhe ja ullim pak ritmin. Për është e kam deklaru dhe më përparë që është ekipi për të mundur.
Është një ekip i mirë që ka jo vetëm 11 ose 14, po ka 22 lojtarë që janë gjithë gatshëm për të qenë pjesë e formacionit parë. Edhe sot, që po flisim për rotacionin, ka bërë vetëm rotacion për para në sul, se Imami ka qenë mungesë me kartona, dhe asnjë lojtar s'është nga përballja me ne. Asnjë lojtar në sul nuk është pjesë e formacionit, përveç Kobinës. Dhe besoj që edhe kjo ka ndikuar pak se kemi luajtur 3 neshje për 7 ditë. Edhe gjendja fizike e lojtarëve është bjen pak. Ju thoni që Tirana e kërkoi golin e gjitha këto, por në fakt në atë ndeshje u pa dhe u tha edhe nga vetë ish trajneri Mema që kishte lojtarë që ishin totalisht në gjumë dhe ishin gabime të mëdha individuale që sollën edhe atë lloj rezultati. Jo, më e rëndësishme edhe Albana që jemi gjithë pjesë e kësaj, domethënë ndryshimi i Tiranës sot, ëh? Patjetër që po. Nëse sa je informuar. Këtë po bëjmë ndryshimin nga ajo ndeshje që ka kaq pak ditë që ka kaluar dhe sot. Domethënë në kaq pak ditë kanë reaguar lojtarët. Absolutisht, absolutisht. Ndoshta fusha jonë ishte pak më e vështirë për Tiranën për ta fituar ndeshjen. Se ka edhe diçka që në fushën tuaj s'keni humbur kurrë. Jo më e vështirë, po shumë më e vështirë. Fusha Ballçit edhe si ekip është shumë më e vështirë. Absolutisht, edhe pikët tregojnë që jena mirë. Edhe pak më lart se ekipi i Gjirokastrës, edhe në renditje. Dhe besoj që jeni shumë më mirë se ekipi i Gjirokastrës. Ne duhet të rrimë këmbë tokë. Duhet të rrimë këmbë tokë, është herët akoma. Dhe besoj që duhet t'i marrim edhe ne pak vlerat, se jemi të treguar një ekip. Patjetër që po, dhe do të flasim për vlerat e Bylisit edhe mëtej. Altin, këtë presionin që Ahma Ataj në fakt ka ditur shumë mirë se si ta menaxhoj me këto ekipe të cilat kanë qenë duke rënë nga kategoria, mendon se do të jetë paqja e aftë të përballojë edhe këtë presionin e titullit kampion, sepse tashmë e ka te Tirana, është një klub që po pretendon titullin. Nuk e di nëse Amata do jetë gati që ta menaxhoj gjithë këtë. Një ndeshje është fillimi i mbar, natyrisht me atë shprehjen klasike popullore shqiptare që thon gjysmë punës. Por po thon dhe darda e ka bishtin mbrapa. Okej. Dhe është vetëm fillimi i një trajneri të ri i cili është i përkushtuar. Por Tirana është një klub i cili ka shumë probleme, ka shumë gjërat papritura që dalin, befas, dhe kjo do duket edhe është një sfidë e ti, nëse trajneri do bëj mirë dhe nivellet larta. Deri tani ka të reguar që karriera e ti ka pasur një start pozitiv me ekipet nivellit frigoriferit, le të themi, që kanë qenë në tabelën e klasifikimit dhe i kanë nxjerrë nga ngrirja, dhe i ka dhënë jetë. Natyrisht tani është në një nivel tjetër. Ktu duhet parë se si Amataj do të përballet me situatat e reja tek Tirana. Pikërisht, sepse mendoj se në të tilla raste edhe presioni është më i madh kur jeni një ekip si Tirana, pretendimet rriten. Në konferencën për shtyp që bëm dhe në prezantimin në Skënder Alili, vajtëm dhe i bëm këtë pyetje pikërisht. Dhe përgjigja e Amatat ishte në futboll, o di trajnosh, o nuk di trajnosh. Këtë pyetje i bëri Ora News, RTV Ora, në konferencën për shtyp. Dhe përgjigja e Matajt në atë ishte kjo, profesor. Doje një koment për këtë. Po, problemi është që futbolli është kapriqos. Të shti, pa e marim të mirë qënë të shprehe, o di trajnosh, o zdi trajnosh. Të shti, më thoni mua ju, Mourinho, a di trajnoj, apo zdi trajnoj. Hajtë a gjemë. Pasi historia ka të regu që ti e nxjerë ekipit. Ti e nxjerë ekipit. Të ndimoj të Mourinho. Jo, di më shumë flasë. Jo, dakor, kuptohet, ke më shumë informacion. Po them, futboli ka këtë, ti e nxjerë kampion, edhe a i teqë. Të shi, o di trajnosh, o si trajnosh, se ti për kampionat lu, marim Skënder Gegën. Po e marim, me qënë se mu kujtua, për rasin konkret. Të shi, Skënder Gegën, e nxori kampion, edhe hoqëm. Se jo vetëm që duham kampion, po duham kampion bi kampion. Të se kuptoj do të unë, pasaj. Do të thotë që Skënder Gega di trajnoj, apo zi trajnoj, apra kampion doli. Shqy që futbolin është kapriqos. Duket se tek Partizani ka pasur disa arsye tjera, sepse është Gega. Nesu, nuk i di arsye, të mora si shomu. Basi, shpesher ndodhë futbol që
kur humbet me skuadra të mëdha të nivelit tënd, për shembull në rast se lun Tirana me Partizanin apo me Kuksin, dhe humbet e quajnë edhe normale. Po në rast se Tirana humbet me një ekip të dorës dytë, po them apo po bie nga kategoria, për një herë bëhet tërmet, sikur çka ka ndodhur, po ato ndodhin. Edhe për një herë pasaj detyron. Je për të shprehen në futboll do të drejtosh, jo të trajnosh. Po në Un jam me shprehjen që në futboll dhe të drejtosh dhe të trajnosh. Kurse për ekipin përfaqësues them që është më me vlerë kjo shprehje, më mirë të drejtosh se trajnosh, se ekipi përfaqësues ka ça trajnon, se ti 5 ditë ke ata. Po ta pyesim pak edhe Goxhën për këtë pjesë. Po sigurisht, sigurisht. Më mirë të drejtoj se ndoshta një teknik apo të më mirë të drejtoj apo të trajnoj. Paktën tek ju me rastin e Dovedanit. Si është apo i ka të dyja? I ka të dyja. Se pa ato pastaj është. I ka të dyja, pak a shumë e shpeko, jemi një grup që rrim gati 24 orë bashkë. Edhe trajneri është gjatë gjithë kohës me ne. Dhe trajnon, edhe konsumojmë një kafe, flasim, për gjithë. Dhe ajo është e mira, që edhe komunikimi shumë. Për ju pra shumë e rëndësishme anë e njërzore? Normal, që se ke komunikimin, gjarat pasaj shkojnë një rrugë dur. Po mirë, do në thua që një rast ku ke pasur një trajner shumë të mirë profesionalisht, por që nuk ka që ndoshta edhe aj që i mirë nga anë e njërzore, le të themi. Në e zbulodit që ka ta një këtu. S'kam do një rast të një, po do të amendoj dhe mund të them një emër. Ok, do të pyesim prapë. Kanë gjerë, qëfar mendimi ka për këtë situatë në futbol? Ose pyesh me Skënderbeu, në një. Me Skënderbeu? Ti përgjigje tjetër për Skënderbeu. Me Skënderbeu, ja me deklaroj. Po, është shumë temë interesante në fakt, jo puna e trajnimit edhe drejtimit. Po, unë mendoj një gjithë tjetër që një trajner me atë brumë që ka atë produkt do nëzjerë. Pra, nga njeri themi ne mund të duke si kur është një serire thanash që e bëjnë trajnerit sukseshëm apo jo të sukseshëm. Që do të thotë, në që ose një trajner ka një ekip me një brumë shumë të mirë dhe me një grup të mirë, rezultatet mund të vinë, por do shkojnë dhe një farë limiti. Skënderbeu, kur ka shkëllqyër në Europa League, ka qenë një ekip shumë i mirë. Mirë po, është i projektuar për të shkuar dhe një farë niveli, dhe nuk mund të kaluat nivel. E njësoj, besoj unë do jetë edhe puna e Tiranës, pra Tirana ka një ekip shumë të mirë. Në Skënderbeu ka arritur edhe rezultate historike në Europa League. Pa tjetër, por nëse e krason me ekipe të njashme, nuk mund të amasim me stekën e ekipeve të mëdhaja europiane. Dhe drejtuesit e Skënderbeu në atë kohë kanë deklaruar që e ky ekip është i projektuar për të arritur një nivel të caktuar. Për të kaluar këtë nivel, pastaj, duhet akoma më shumë investim, duhet shumë faktorë. Dhe trajneri për mendimin tim, qoftë drejtues, qoftë trajner, mbi ata lojtarë që ka do bëj maksimumin e mundshëm ose një të mirë të mundshëm ose mund të bëjë dhe keq. Dhe çdo gjë duhet të gjykohet në bazë të lojtarëve. Pra, nëse sot Tirana bëri mirë, duket që është një dorë mirë thot Altini, pra ka një ndryshim shumë pozitiv. Duhet parë me një ekip të fortë. Jo, jo. Dhe aty do shikohet sa do të ketë ndryshim. Pra, shikoni Bylisin. Jo, nuk e thash. Pra, po të shikosh Bylisin. Starti, jo, që t'jemi të sakt, starti ishte shumë pozitiv për një trajner të ri. Këtë po them, nuk është tregu si kryesor luftari, sepse luftari edhe renditja që kanë ligë në kampionatin shqiptar, nuk e tregon këtë. Por, thash, lënia e disa lojtarve në stolin e rezervave për një trajner të ri, është shumë e rëndësishme dhe do pak zemër. Është dhe rishë. Që të bësh ndryshimet. Duhet një para arsyet Altin. Jo, një minutë. Se janë disa lojtarë që janë të rëndësishëm, si Karabeci, e kujtohen lojtarë tjerë. Po, kur i vlerëson nga jashtë. Tek Hasani, që ishte... Po, ky është vlerësim nga jashtë. Që se pyet trajneri, ka një bëgjit tjetër në basër. Do, është një fenomen i çuditshëm. Profesor, të lutem, vetëm 3 sekonda. Ndodh një fenomen i çuditshëm që njerëzit nuk e din. Kur ndrohet trajneri, si që ishte rasti konkret, edhe bën një ndryshim të kësaj natyre, duhet dini një gjë që nuk e ka, të gjitha të brënda, thonë nuk e ka bërë trajneri këtë, se trajneri dje erdi, e kanë bërë ata bashkëpuntorët, kuptohet është bërë në bashkëpunim, edhe është më e letë për trajnerin. Trajnerin do duket, po edhe konkretisht amata që unë kam besim që do të bëj, do vëri vetëm, bas 2-3 javë, se sot,
Shumë shpejt për gjykuar. Po se gjykon do të bërja Mataja, po aji stafis, aji ka dhe 3-4 vetë atjera tje, që e njofin ekipin më mirë se. Mirë, do të vazhdojmë diskutimin, por pas publicitetit, profesor. Mirë, shkojmë në një blok reklamash. Jemi rikthyer përsëri në Ora Sport, e lam pikërisht tek trajneri Mataj, i cili mori vetëm ditën e premte drejtimin e skuadrës së Tiranës. Një koment të shkurtër Altin për këtë çështje, sepse do të kalojmë tek mbylisi. Jo, fillimi atë që tham tani që mos përsërisim edhe veten. Diskutimi është i madh, Tirana është një klub i madh, lojtarët janë të shumt, ka shumë alternativa, dikur ishte në klube të vogla që kishte pak zgjedhje. Pretendimet janë të mëdha, hundët janë të larta, natyrisht të gjithë e mbajnë të lartë, të gjithë duan të luajnë formacion. Është një tokë e cila gjithmonë prodhon lajme për mediat. Unë them do ta ketë vështirë, por gjithmonë sfidat janë për gjithë trajnerët. Çdo trajner i ri e ka nisur diku. Qoftë po flasim edhe për trajnerët klasit botëror, e kanë pas vështirë derisa kanë dalë. Shikojmë. Është një trajner i ri perspektivës, shpresojmë të bëjë mirë. Ajo që më pëlqeu te Amata ishte që falenderoi disa herë, edhe në konferencën për shtu, por dhe sot Ardian Memën duke thënë që është njëri i jashtëzakonshëm, ka bërë punë të shkëlqyer te Tirana. Kjo më pëlqen sepse trajnerët janë me valizhe në dorë, gjithmonë shkojnë dhe vinë, është vetë profesioni që i penalizon. Në momentin e parë ata emrohen dhe pastaj të gjithë thon kur do ikë trajneri mbas emrimit. E njëta gjë ndodh gjithandej. Skenari është i njëjtë për gjithë trajnerët, por kur ti je mirënjohës për punën e kolegut, natyrisht kjo është diçka pozitive dhe tregon pak nga ajo që na mungon në shqiptarëve, vlerësimin për tjerët. Patjetër. Mirë, do të shkojmë te kronika e ndeshjes Bylis Teuta që përfundoi me një barazim pa gola dhe do të rikthehemi për ta diskutuar. Goxhan, një ndeshje shumë e luftuar kjo e sotshme dhe të dyja skuadrat e kërkuan golin, por u duk sikur më shumë ishte ajo skuadra juaj. Vjen keq që e ndat pikën? Vjen shumë keq sepse kemi pasur 3-4 raste për shënim, plus që ne jam muar dhe 2 ose 3 penaltit pastra. Të ndikoj pak arbitrimi se ne mund të fitonim ndeshjen. Kemi 9 javë pa humbje. U balancuan pak gjërat nga fundi sepse edhe të uta u barazuan vetëm, ishte vetëm një standarte dhe më raj loja, s'kishte që më barazu. Luajtëm 20 minuta me 10 lojtarë dhe patëm dhe 2 raste gjatë aty në minutave, por se kishim dhe fatin me vete. Ka edhe lojtarë me eksperiencë, por ka edhe lojtarë që janë të rinë edhe Bylisi duket se po ju jep edhe kohën e dur, minutajin e dur. Mbrojtja. Që ndronë sekreti? Deklarova dhe pak më përpara që se është mbrojtja. Ne sulmojmë dhe mbrojmë të gjithë. Kemi lojtarë me eksperiencë si Bici, ne jep siguria po Isli, dhe stërvitemi shumë që t'japim dhe maksimumin në ndeshje. Jemi të i marrë ndeshjet një nga një dhe kjo nga bënë nështë edhe më të motivum që trim edhe më kom të tokë, edhe të regojmë që si jemi kodë drejtë këtu dhe kemi e curi. Kemi edhe grupë elementës shtëri si që jam përmend lojtarë si Kapiteni Murataj, Mlugja, Qardaku, Ndreca, Bajramaj, ka lojtarë shumë cilësorë. Kipi apo Sulmu si Guindo që unë deklaroj që është një nga më të fortët e Superligës Shqiptare dhe shumë shpejt dhe jetë dhe arri dhe majët. Por, kemi kryuar një grupë... Dhe me të largohet shumë shpejt se... Pashi shalë e largohet se... Ma se bëtë Ola Inka i ri. Ndoshta... Se nga Bylis i ka lojnë gjithë. Po, nga Bylis i ka dalë. Fakt interesantë është një qytet i vogël, le të themi me pak jetë, nuk kalon dhe rruga tani. Si është atje që ju jeni çdo ditë, jetoni çdo ditë, jeni në një sistem kasernë, paktën që di unë. Ju qëndroni atje, jeni të grumbulluar. Si ndikon kjo edhe çfarë sjell tek ekipi, sepse është edhe diçka, një kompleks i ri që është krijuar apo jo? Është kompleksi presidentit, aty ku jetojmë. Dhe jemi gjithë ekipi bashkë. Ju ndihmon të jeni dhe më social? Por këtë doja të thoja që është mbi gjitha ajo që na bën të kemi dhe më shumë harmoni dhe të jemi më social me njëri tjetrin. Kur çohemi mjes, kemi kafe, konsumojmë drekën, edhe jemi gjithë kohës bashkë, aty nuk ka as i konflikt, as i gjë.
aty s'ka vend për argëtim, kemi ikur për punë, do të punojmë turin tonë gjithë. Ndryshe nga këto skuadra që punojnë këtu në krye qytet. Kush është skenaristi i humorit aty te Bylisi që e drejton skenarin? Është Ditmar Bici, ai është nona. Po, kemi vënë re tek skuadra e Bylisit Altin që ka një lloj modestie, normalisht edhe prej faktit që kanë ardhur nga kategoria e parë. Pavarësisht se jeni shumë mirë me pikët, nuk ja lejoni vetes që të ndurroni titullin. Pse kjo? Jemi një ekip i vogël që duhet rrimë këmbë tok, sepse një neshë të humbim shkojmë direkt vend 8 dhe rrezikojmë vendi 8 është play-off. Dhe prandaj që kampionati është një nga kampionatet më të bukura po zhvillohet ku jena 4-3 ekipe me 17 pikë. Janë 1-16-15 dhe është konkurrencë e madhe. Ne do t'i marrim neshët një nga një edhe të rregojmë sa vlem gjithë, nga i pari deri tek i fundit. Sot një Partizan që lujti në mënyrë çuditshme me disa lojtarë që zhvendoseshim, por absolutisht në media dhe në trajning dhe diçka të re në mënyrën se si komunikoj. Mbase eksperiencë e ti në Arabi, mbase jeta e ti që jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të gjitha këto i dha një lloj eksperiencje që ta sillte edhe këtu. Dhe tashmë ka dhe trajnerë të tjerë që nuk duan më që të japin deklarata euforike, të cilat dëmtojnë. Profesori vet ka qenë trajner dhe e di shumë mirë se si funksionon media. Unë do të thosha që Bylisi është për të përgëzuar, sigurisht, pasi ka gërshetu elementin e ri, edhe elementin me diçka me perspektiv, me disa futbolistë që kanë një stazh më të madh, sepse po them vjetër. I punë shumë të mirë të mbrojtja, mendoj, përveç Bicet, përveç mbrojtësave, po edhe Idri, pasi portieri ka të bëjë shumë, sidomos në repartin e mbrojtjes, pasi orienton shumë situata në situata që futbolisti nuk e ndjek kundërshtarin. Nuk kam qenë trajner në Ballçë. Është shumë i organizuar edhe për faktin se duke qenë i vogël, ata futbolistët trajneri i kanë në çdo kohë në dispozicion. Edhe futbolistët afrohen, krijojnë një afinitet me njëri tjetrin. Atë që tha dhe Goxha. Edhe kështu që duke qenë ky afinitet bëhen tamam si një shtëpi e përbashkët. Se janë 24 orë me njëri tjetrin aty, se nuk kanë ku ikin, rrinë hotel, anë. Dhe në Ballçë fenomeni që u vonova serdha stërvitje, nuk po them të është zero. Shtëpia dhe repart ushtarak, do me thënë. Është tamam. Nuk ka trafik. Po, po, s'ka trafik fare. Se ke qenë vetë trajner. Një, po. Ke edhe eksperiencë atje. Po, po, kam qenë në Ballçë. Kam qenë Ballçë trajner. Edhe kështu që për posë pasaj që edhe presidenti është një shumë i përkushtuar që rria ty, do më thonë, se ditë është ti, po pëthem, a i 24 orë jeton me futbolin, edhe ka dhe këto pasaj që është për një ekip shumë pragmatist. Pragmatist jo në të keqë, po pragmatist që bravo i qofë, për shumë, Bylisi ka teorin e zbaton ligjën e futbolit që edhe në momentin që ti nuk ndërton dot, mjaft që të prishësht e kundërshtarin, mos të lësh kundërshtarin të ndërtoj. Do më tonë, me gjdo mjetë, ajo ja prish lojën kundërshtarin, dhe është brënda konturave të bolit, edhe pasaj, kure ka topin, mundohet me kondrasun, edhe mendoj që bënë shumë mirë. Edhe e fundin se zgjata, mendoj që shumë mirë bënë, që nuk im shonë nësaj, do dalë kampiona, do shkoj këtu, për faktin se ne e shohim që ekipet janë shumë të ngjeshura. Do më dhënë, ekipi 7 me ekipin e parë në vjëzit 3-4 pikë. Do më dhënë, kjo që tha profesori. Po, Goxha kishin përnë. Kjo që tha profesori që presidenti është dhe i gjithkohës aty me ne. Dhe len gjithkohësit ti marrin ndeshit një nga njët dhe ti shohim një nga njët. Është president që ka të presionin që zakonisht presidentët e kanë, sepse investojnë e gjitha këto dhe normalisht që duan... Ka shumë regula strikte. Investimin. Regula strikte dhe orare shumë strikte për çdo gjë. Është ajo që atje nuk ka trafik, rinit qetë, nuk ka mungesa, nuk ka si gjë. Po, po rezultate, ka kështu ultimatume, dua ka që pik, nuk ka që ndeshe, që që shbërë zakon në këto presidentët shqiptarë. Jo, vetëm se në thotë du të i marim neshet, në karikon për çdo neshe. Po sot e pa që ishte pak i mërzitur se do në të fitoren, por
Ne dha maksimumin, besoj gjithë qunat, fati si ishte me ne. Por do t'ja kthejmë ndoshta edhe pse janë ndeshën bim në Shkodër. Keni dhe dy ndeshje të tjera me Teutën edhe për revansh, por edhe ato të Radës. Kanxheri ka deri më tani, Bylisi nuk ka humbur asnjëherë në fushën e tij. Si mendon, kush mund të jenë arsyet? Unë mendoj që shumë ekipe kanë vlefësuar. Edhe në një farë mënyre, mënyra e lojës që bën Bylisi, unë e kam ndjekur, është ekip shumë simpatik edhe është të jep një lloj emocioni në lojë. Pret çdo moment të ndodhë një surprizë. Pra një sulmues që e vjedh topin edhe krijon një lloj organizimi të çuditshëm që del në goli. Dhe po ta shikojnë edhe lojën sot pavarësisht me numra të ndryshëm në lojtar për shkak të kartonit të kuq edhe mënyrës se si eci loja, loja e sot më bëri ndryshim nga të tjerat. Po të shikojnë një, po themi me flamurtari. 5 gola. Më dhe nuk bëjnë ndeshje që tani çfarë do ndodhë, çfarë po çfarë aksioni do të bëjë. Skënderbeu ta 3 gola në Korç. Po, me që jeni shumë pranë futbollit dhe gjithmonë një edhe avokat në çështjet sportive. Një ndër temat më të nxehta të futbollit shqiptar vitet e fundit ka qenë Skënderbeu. Sepse në pjesën tjetër do jemi tek Kokshi dhe do të diskutojmë për tjera gjëra dhe nuk e kam shansin që të pyes. Me që jam këtu në studio, sa shanse reale shikon që Skënderbeu shpëtoi nga ky maks. I dënimit. Nëse më pyet si tifoz, të them që i ka shanset shumë të mira, nëse më pyet si avokat, të them i ka shanset akoma më të mira. Altin, jo nuk e kuptova këtë, më shpjegon. Ta shpjegoj shumë thjesht. Tifozi është mesatar, njeriu normal, mesatar që shkon në stadium. Okej. Dhe mund të kuptojë nga futbolli atë që merr si emocion, që shikon si kënaqësi loje. Ndërsa, si avokat unë shikoj ca gjëra të tjera. Kur do i marri, u dënua, ja. thonim për shkonit e kasë, maroj. Të është pezmatuar atër klubi, nëse shanset që në kanë ka ishtë mira. Të të shpjegoj një gjë fare të thjeshtë. Në thuve, lodo. Me sa dim deri tani, sepse drejtuesit e klubi din më shumë, sa të tjerë din më shumë, me sa dim deri tani dhe nga të dhëna që janë nxirë, kanë dalë deri tani, unë nuk shikoj se ku është rukimi. Nëse të ka bërë përshtypje një lajm para disa javësh, në një rast me trukime në Angli, njëri nga dëshmitarët në sallën e gjyqit filloi të thoshte që po dhe Manchester United ka trukuar me Juventusin në ndeshjen. Besoj e mban më. Me Ferguson. Sipas kësaj logjike, Fergusoni ka trukuar Manchester United me Juventus. Tashi, po ta marrim për kapital këtë gjë, dhe po ti shtojmë edhe një 100 bishta, dhe po të marrim ndeshjen dhe ti themi njeriu shiko këtu ti trukimin, po ta nxjerrin të trukuar më. Po çfarë trukim ka bërë Skënderbeu? Ju po më flisni që ka trukuar me Sportingun e Lisbonës. Po sa shanse kishte të fitonte? Realisht, sportivisht, shanset kishte shumë të vogla. Që mos të futemi se s'kemi dhe kohë, vetëm dua të di, çfarë shanse mund të japi gjykata? Proceduralisht e ka të fituar. Proceduralisht. Po UEFA dhe KASI kanë disa prova, nuk... Cila është prova? Është thënë që kanë disa prova, janë disa e-maile, disa... Po e-mailet e kujtë? Disa bisedime që janë bërë midis klubeve apo po çka këto i mëri do nohet vetëm Skënderbeu që se ka bisedim. Që jemi vende të vogla edhe na bin kokës. Të vogla dhe duhet ta bëj shembull. Ndoshta dhe e dini që Skënderbeu është i pari klub. A ka mundësi që është dënuar me këtë rregull? Përpara se të dënoheshe, kur u bë pezullimi i parë, ka patur një ndryshim në rregullat e UEFA-s. Dhe pezullimi ka ndodhur me ndryshimin e rregullit thuaj që UEFA mundet të pezulloj një ekip që në deklaratën e pranimit për të futur në Europa League, nuk i bind ata të UEFA. Dhe ata thanë, ne nuk bindemi që ti e korekt dhe ne do të preashtovim. Avokat, janë shumë njerëz që na dëgjojnë, edhe tifozë Skënderbeut dhe jo vetëm gjithë Shqipërinë, dhe duan të dinë a ka një shans, sa shanse ka kjo si gjykatë federale dhe a ka pas precedent më para që mund ta rrëzoj. Kjo është ideja që mos futemi jo të trukojmë me Sportivo, jo me Dinamo Zagreb, sepse kjo nuk mbaron. Çfarë shanse kemi aty? Dhe a ka precedent që mund ta hedhë poshtë? Po, ka precedent në raportin e fundit që është mbajtur nga KASI, nga përfaqësuesit e KASI-t në Anok, në shoqatën e Komitetit Olimpik Botërore në Doha para një jave. KASI ka deklaruar që mbi 10 raste kishin shkuar në gjykatën federale. Dhe ka patur raste që janë edhe në ecuri e sipër, po ka patur edhe trajtime të tyre. Duhet të keni parasysh një gjë. Që gjykata federale në këtë rast
përfaqësues të klubit do ta shpjegojnë besoj kur të jetë momenti, do shqyrtoj jo vetëm meritat e çështjes pra themelin, por mund të shqyrtoj më shumë procedurën, që do të thotë, kjo procedurë që është marrë me indicjet se sa gjyqtarët në arbitrazh kanë qenë të anshëm apo të paanshëm, të ndikuar apo të pandikuar dhe sa kanë qenë rezerva që ka patur klubi për këta arbitra, këto janë elementë shumë thelbësorë. Merrni kasën shqiptar për referencë. Është e njëjta komponim, është e njëjta përbërje. Pra nuk ndryshon altin shumë kasi dhe UEFA. Në UEFA ju e dini shumë mirë, po të marrim standardin e UEFA-s, të dënove Shqipërinë. Vetëm për shkak se në kas u ndryshua, ne u futëm në kampionat evropian. Po që se kasi do kishte ndjekur logjikën e UEFA-s, ne nuk do ishim kualifikuar. Dhe ky është fakt. Pra UEFA ta tregoi standardin e drejtësisë. Dhe ti po më thua për kasin, po kemë 100 raste. Po shikoj gjithë atmosferën që sigurisht është shuar, sigurisht është fundi, sigurisht është diçka, nuk investohet për lojtarë, sepse ti duhet të keni parasysh një gjë. Në këto lloj procedurash ka deklarata konfidencialiteti. Pra kur ti je pranë kasit, kasi të thotë nuk mundet të nxjerrësh të dhëna publike. Këto të dhëna që dëgjohen këtu, këto të dhëna që deklarohen këtu, këto që shqyrtohen këtu, një pjesë janë publike dhe një pjesë janë konfidenciale deri në një moment të caktuar dhe ka një arsye pse bëhen këto gjë. Kjo ka një arsye ndalmi mirë kryesore. Jo, më po ka një logjikë të thjeshtë. Standardin e UEFA-s e ke të provuar në kurisë të Shqipërisë. E ke të provuar. Tani ç'shpikje është kjo? Okay. Do shikojmë kasin, po sa vendime të kasit janë të padrejta pafund. S'është e thënë që kasi të jetë standard dhe mos e mendoni si një gjykatë ndërkombëtare që është e kulluar. Janë njerëz të cilët burojnë dhe janë të lidhur me ambientin sportiv. Dhe në qoftë se ka një lobing shumë të madh, kundra një vendi të vogël, kundra një vendi që ka eliminuar skuadra shumë të forta dhe që është bërë shqetësim në këtë rajonin tonë, sepse shortin Europa League deri në fazën e grupeve paka shumë aty dihet. Tani të eliminosh Dinamon e Zagrebit dhe të vesh ti bësh gol Dinamos të Kievit dhe të dukesh në këtë lloj forme dhe kur ke këta kundërshtar, normal që nuk të lënë. Po tani pse mendoni ju se i duan të mirën? Në asnjë mënyrë. Shtoj edhe ca pastaj nga këto emailet që kanë dalë, kështu që vinë nga Shqipëria ose këtu se nga gatuar, por këta janë gjëra kot pastaj. Okej, ja çikoj. Ne mbetet për të parë. Ja çikoj. Ja numri një artin. Për këtë gjë vetëm një pyetje nga tema dhe pyetja ime është një shumë e thjeshtë. Cila është ndeshja e trukuar dhe kush i ka vënë basi dhe ku e ka fituar? Okej, faleminderit. Do të jetë gjykata federale që do t'i japë edhe fjalën e fundit për këtë, por nuk folëm pak për TUT-n, ëh, profesor. TUT-a duket sikur ka një problem psikologjik, thot trajneri Shkëmbi. Nuk është problemi tek rreshtimi, thot ai, por vuan nga ana psikologjike kjo skuadër. Si e pat ju? Unë do të thoshe që TUT-a, do më thënë, ekipi dursak, me përbërjen që ka, unë them që atit ekipi, trajneri Shkëmbi, po i merë maksimumin. Jo se nuk ka më për qatë tjapi, por fakti është që me nivelin e lojtarve që ka, me përbërjen e lojtarve që ka, unë them që TUT-a ka bërë shumë mirë edhe merë maksimumin. Nuk është pak, pa mërësi nga fakti që u rap javën, do më dhe nga mesi javës, me Laçin, por edhe në Balç, nuk është pak, do të thoshe, duhet jetë e knaqë që mori edhe barazimin. Kështu që mendoj që TUT-a këtu ku është me merit dhe anën psikologjike sigurisht do ta ketë se TUT-a ka shumë vite që smer kampionatin, i duket kur fiton, i duket e çuditshme, kur rrifet pasaj urrafëm se kaq jemi. Do më dhënë ka këtë oscilacionet në anën psikologjike që është qike vështirë që ti paras peshoj. Nëse në Balqë duhet jenë gjithë ekipet nëqër që marim barazim. Jo të nëqër, për shumë të nëqër. Po ju e njëtë gëtë këtë presion të kundërshtarit? Po. Jo, e fillum neshën për para, sepse donin të afitoshim. Të u të ka litarë të cilësorë si Kalagu, apo Arapim. Por, ne jemi, mendojmë vetëm për vetën tonë dhe shofim presion. Presionit të u të ishte vetëm 5 minuta, kur ne kishim gjelur me 10 lojtarë dhe pati... Presionin psikologjik të tyre, jo presionin... Jo... Jo pressing në fushën e... Se kuptova, pra ndaj presionin... Jo, s'kish se ndjen pare presionin psikologjik... Por... Ta shi... Në mosht... Ka ndikullë e pak lollja... Bestoj të kjo pjesë ka ndikullë e pak lollja... Ti e dursak edhe e këtë vështirë flush me të utëm... Vështirë... Aty kam qenë gjithjetën durës dhe...
dikush s'ka pas ose si ka pas sy në vend. Tash luaj për një ekip. Paska kritika për presidencën e Teutës, ë? Dikush s'ka pas ose si ka pas sy në vend. Pse nuk t'kam parë? Tash se di. Nuk kam fjalë ose s'di ç'a them. Me këtë trajner se duket që paska rinin time e kam kaluar te shkolla futbollit në Durrës. Dhe atë mbetjet ishin që nga shkolla futbollit nuk mund shkoja të luaja te Teuta se si donin. Cili është trajneri për këtë trajner bëhet? Emër s'u përmend. Okej, ishte deklaratë fort kjo. Mirë, do të shkojmë në një blok reklamash dhe do të rikthehemi për të folur për Partizanin që do të luajë ditën e nesërme përballë rivalit direkt Kuksit. Janë dy skuadra që kërkojnë me patjetër që njëra të mbrojë titullin kampion e tjetra ta marrë. Partizani Kuksi do të luhet ditën e nesërme, do të ndjekim kronikën dhe do të rikthehemi në studio për të ndarë nga një mendim shumë të shkurtër, pasi do të kalojmë edhe tek çështja e Kokshit, por edhe tek një tjetër inovacion që ka ardhur me videoanalizën dhe do flasim me Rosin për këtë çështje. Ndjekim kronikën. Nuk kemi presion për ndeshjen me Kuksin. Sigurisht, Partizani është një klub i madh. Kush luan apo drejton këtu, rëndësi ka që të ruajë ekuilibrat, pasi objektivat dihen. Jemi përgatitur për këtë takim dhe mendoj se do të luajmë me qetësi të plot, siç kemi bërë edhe në ndeshjet e kaluara. Është një test i rëndësishëm për ne, tani që nis edhe faza e dytë. Mendoj se ashtu si ne edhe Kuksi ka objektiva të qarta për këtë sezon. Në ndryshim nga faza e parë, tani kemi krijuar një fizionomi të qëndrueshme dhe një ide loje të përbashkët. Kemi rritje edhe në aspektin fizik të lojtarëve. Është rritur edhe njohja ime për kampionatin shqiptar. Kemi bërë një ecuri normale, siç mund të jetë në kampionat. Kuksi dhe Tirana kanë organik më të plot bashkë me Partizanin. Janë rivalët tanë, por janë edhe Teuta e Bylisi, që po bëjnë shumë mirë dhe duhen marrë në konsiderat, edhe Vllaznia po ecën mirë. Janë skuadrat surprizë të sezonit. Melo dhe Mala janë dy futbollistë shumë të rëndësishëm. Për mua Melo nuk është lojtari që mund të luajë në mbrojtje. E shoh më shumë si një xhol në repartin ofensiv. Edhe Mala nuk është përshtatur në pozicionin e mbrojtësit të djathtë, por jemi të detyruar. Është një lojtar shumë i zgjuar dhe mund të jap më shumë në pozicione të tjera. Ishte deklarata e trajnerit Lerda në prag të këtij takimi me Kuksin. Rosi, e ke ndjekur kampionatin, më thatë, dhe dua të më thoni si e shikoni këtë ndeshje. Është një ndeshje shumë e rëndësishme për të dyja skuadrat. Partizani mund të shkëputet me 3 pikë në krye të tabelës nëse fiton, Kuksi po ashtu mund të ngrihet në klasifikim. Beh, è chiaro che in un campionato in cui ci sono squadre molto vicine con i punti, ogni partita fra questi tipi di squadre diventa decisiva, anche se è molto presto. Come avete detto prima, il campionato si deciderà sicuramente nella seconda fase, però prendere un vantaggio adesso diventa fondamentale. Kampionati ka disa faza që disa ndeshje tani nuk janë dhajqë thelbësore sa që duken. E chiaro që avendo tante squadre vicine l'una all'altra. Është qartë që duke pasur shumë squadra afer me pik me njëra tjetërën. Le squadre që trovano più continuità, alla fine poi alla lunga riescono ad arrivare in fondo prima delle altre. Skuadrat që arrin të gjenë vazhdimësin më shpet, do të shkojnë në fund të parat në renditje, në fund të kampionatit. Credo che Partizani Kuksi sia una partita molto importante per tutto il campionato albanese. Besoj se Partizani Kuksi do tjetë një ndeshje shumë rëndësishme për gjithë kampionatin shqiptar. Perché comunque le rose delle due squadre hanno i giocatori più esperti del campionato che hanno anche esperienza internazionale. Sepse dy kontingentet e të dyja skuadrave kanë lojtarët më me eksperiencë dhe më të mirë edhe me eksperiencë ndërkombëtare. E quindi sono indipendentemente dal risultato che uscirà fuori sarà sicuramente una partita molto equilibrata. Pavarësisht rezultatit që do të dalin në fund të ndeshjes, besoj se do jetë një ndeshje e ekuilibruar. Anche se credo che alla lunga l'esperienza che può mettere in campo Lerda in panchina e giocatori che ha il Partizani
che sono giocatori di spessore sia tecnico che psicologico. Edhe pse mendoj sepse eksperienca që mund të sjellë trajneri Lerda dhe disa lojtarë specifik të skuadrës Partizanit që janë në një shkallë më lartë në nivelin teknik dhe fizik. In questo specifico momento possono fare la differenza. Në këtë moment specifik mund të bëjnë diferencën. Mirë, Elgita, janë ndjendo pak frikën kësaj ndeshje? Po, normalisht Albana Kuksi është një rival për të pasur frikë, sepse ashtu si që përmëndet e zotëria pak më parë, ka është funksionon mirë si skuadrë, por edhe individët, lojtarët individualisht që ka Kuksi janë me cilësi edhe mund të bëjnë diferencën në çdo moment. Do të jetë një ndeshje absolutisht e luftuar. Janë të dyja skuadra që kanë një synim të përbashkët, pra titullin kampion. Normalisht si tifozë e Partizanit dëshiroj që nesër ta shoh skuadrën time në krye të renditjes. Ka lojtarë që janë në pikpyetje tek këtu kuq, lojtarë shumë të rëndësishëm skuadrës tënde të zemrës si Telushi, Trashi, Solomon. Mendon se mund të ta ketë të vështirë Partizani? Që normalisht janë lojtarë me peshë, normalisht janë lojtarë me peshë dhe bën diferencën në çdo moment. Ideja është që unë nesër shpresojmë të shohim një futboll të bukur, shpresojmë mos jetë një lojë tensionuar, duke qenë se të dyja skuadrat do kërkojnë me patjetër fitoren, sepse ashtu siç e përmenda edhe më parë kanë të njëjtin objektiv, por më pëlqeu Lerda që kishte thënë që duhet ta marrim ndeshjen pa presion dhe të tilla ndeshjet të mëdha. Normalisht në këtë mënyrë duhen marrë, nuk duhet ngarkuar skuadra që duhet ta fitojmë se s'bën për t'i ngarkuar psikologjikisht lojtarët. Unë mendoj se edhe Lerda po injekton filozofinë e tij edhe skuadra po fillon të përshtatet, por që gjithsesi duhet ta shohë në vazhdimsi. Si tifozët të pëlqen tani loja e Lerdës? Po, më pëlqen, e vura re edhe në derbi. Ka pasur diskutime e pranishme, po, patjetër. Më pëlqen dhe shpresoj të vazhdoj në këtë mënyrë, sepse me sa duket edhe skuadra po i përgjigjet Lerdës dhe duket sikur ka gjetur atë formulën. Është duke u mësuar. Profesor, dhe është një ndeshje e bukur s'na ka bërë italiani, po hajde mu, le të themi, se po ta shikosh Partizanin e vjetshëm të Gegës shqiptarit dhe të Lerdës italianit, diferenca e kemi parë deri tani ka qenë me Megjithatë, mund të themi që të paktën skuadra po fillon të mësohet. Po kthehet prapë te loja e Gegës, po kthehet. I bëri gjithë, i provoj me Solomon e me gjitha tani, gjithë ekipi tani po i rikthehet prapë ekipit Gegës. Erdhi në fillim na tha me teoritë, sikur po vinte nga hëna, tani po i kthehet prapë asaj. Çka ka bërë gjithë tani? Asgjë. Dështoi me teoritë e fillimit, po i kthehet ekipit Gegës tani dhe po merr prapë rezultatet. Mirë, dua të diskutojmë pak tani për këtë inovacion që ka ardhur në kampionatin shqiptar. Në pjesën e video analizës, do të flasim me Rosin, i cili është drejtori i këtij departamenti në FSHF, apo jo. Mund të na shpjegoni më tepër edhe për publikun se ç'është video analiza, është shumë e rëndësishme për një trajner, për një skuadër që ta ketë, por ka munguar në Shqipëri. Allora, l'analista è quella figura all'interno dello staff che procura informazioni per lo staff e per i giocatori. Atëherë, video analisti është një figurë brenda staffit të trajnerit i cili prokuron informacione të ndryshme në lidhje me lojtarët kundërshtar. È un lavoro che non si vede in televisione o comunque allo stadio, è un lavoro dietro le quinte. Është një punë që nuk duket në plan të parë, nuk del në stadium as në pankinë, është një punë që bëhet mbrapa kuintave e që serve a semplificare e migliorare, anzi a supportare il lavoro di tutto lo staff. Dhe është e nevojshme që të lehtësoj dhe të thjeshtësoj punën e gjithë stafit teknik të një skuadre. I compiti dell'analista vanno dallo studio del prossimo avversario allo studio della propria squadra. Detyrat e një analisti është nga studimi i një kundërshtari, si dhe studimi i skuadrës së vetë. Sia per quanto riguarda i video, sia utilizzando invece l'analisi dei dati. Duke përdorur video dhe analizë të dhënash statistikash. Oltre a questo c'è anche tutta la raccolta di informazioni sugli avversari e sullo stato di salute dei giocatori. Përveç kësaj, kemi një studim mbi kundërshtarin, mbi gjendjen fizike të lojtarëve.
quindi anche un supporto al preparatore atletico con la lettura dei GPS e al comparto medico per il recupero infortunati. Pra kemi edhe një suport përgatitësit atletik në mbrojtje leximit të të dhënave të GPS-it dhe stafit mjekësor duke i dhënë një pasqyrë të gjendjes shëndetësore të lojtarëve. Insieme alla federazione e al presidente Armanduca abbiamo deciso di aumentare il lavoro dell'analista della nazionale A proponendo un programma per tutto il calcio albanese. Së bashku me presidentin e federatës, zotin Armando Duka, kemi menduar të zgjerojmë stafin e skuadrave shqiptare duke u shtuar këtu dhe figurën e analistit. A duke qënë se do shtohet kjo figura analistit, janë të pa, janë ndoshta të pa mësuar në Shqipëri, video analistët, do të ketë nevojën e një kursi pa tjetër për këtë profesion, është një profesion praktikisht i ri, sepse kanë qënë shumë të rallë tre njëre që kanë pasur më vete edhe video analist në superiore. Marim këtu vetëm rasin e Ernest Gjokës, apo jo? Edhe ne kemi një tjilë. E keni video analistën, ju ka dhënë presidenti këtë lukës, oke. Për të tjerët që nuk e kanë, do të ketë një kurs. A do të ketë trajnime, dhe më thëmi. Pa tjetër. Absolutisht. Oke, oke, oke. Allora, l'idea è quella di avere dal 2021-2022, quindi fra due stagioni, un analista per ogni squadra di categoria superiore. L'idea è che nella stagione 2021-2022 ti chiede un analista in due squadre di ogni competizione in Cipri. L'analisi della prestazione nel mondo anglosassone, quindi in Inghilterra e in America, è una materia che viene studiata all'università. Analisa è una prestazione, pra një paraqitje në botën anglosaksone, në territorin anglez, është një lëndë që studiohet në fakultet. E la volontà del programma di educazione della federazione è quella di portare l'idea della disciplina e non soltanto una persona che taglia e monta i video. Pra, dhe idea e federatës është që të kemi një person që njeh gjithë disiplinën e video analizës dhe jo vetëm një person që pret gjiron edhe sjell video. Domani inizieremo il primo corso di primo livello per gli analisti. Nesër do të fillojmë kursin e parë në nivelin fillestar për analistët. Saranno tutte persone dei club, avremo tutti i club di categoria superiore più 3 della categoria IPAR. Do të jenë të gjithë persona të sjellë nga klubet shqiptare, të gjithë klubet e kategorisë superiore, plus edhe 3 klubet të kategorisë së parë. Da persone private abbiamo avuto in 24 ore 70 richieste di adesioni. Ndërsa nga persona privat, pra që nuk kanë lidhje me klubet shqiptare, kemi 70 aplikime në 24 ore të para. E da marzo inizieremo con i corsi anche aperti a tutte le persone esterne ai club, perché dato l'alto numero di richieste abbiamo avuto difficoltà a organizzare in 24 ore un corso per due, diciamo doppio. Dhe nga muaj mars kemi planifikuar të fillojmë kursin për persona privat, për persona që nuk kanë lidhje me klubet e Superligës, sepse duke par një numër kaq të madh kërkesash, aplikimesh, nuk arritëm dot që një 24 orë të mundim të bënim dy kurse njëkohësisht. Shqendrojmë pak këtu te klubet e... Sa do zgjasi kursi dhe sa kushton? Po, sepse çfarë kosto do të ketë për klubet e superiore, se është shumë e rëndësishme ta dim. Allora, i due livelli di corso sono 6 giorni per 4 ore al giorno per il primo livello. Në 6 giorni per 4 ore. 6 ditë nga 4 ore. Do të zgjasi 6 ditë nga 4 ore, dy nivelet e kursit. Sa kushton kjo? Il secondo livello 10 giorni per 4 ore al giorno. Niveli i dytë është 6 ditë për 10 ditë. Më falni, 10 ditë për 4 ore në ditë. Sono 500 euro per il primo livello, 1000 per il secondo. 500 euro kushton niveli i parë dhe 1000 euro niveli i dytë.
avanzuar. Nel livello avanzato avremo collaborazioni con le federazioni estere e avremo ospiti stranieri che porteranno la loro esperienza. Në nivelin avancuar do të kemi të ftuar nga federatat e huaja dhe gjithashtu ekspertët e këtyre federatave që do ndajnë eksperienca me ne. Il programma di educazione è stato approvato da Y-Scout e dalle federazioni con cui Y-Scout ha le collaborazioni. Ky program edukimi është aprovuar nga platforma Y-Scout dhe nga federatat me të cilat kjo platform ka bashkëpunim. Quindi il certificato del corso avanzato sarà valido a livello internazionale. Pra, certificata e lëshuar nga ky kurs do jetë vlefshme në nivel ndërkombëtar. Sipas informacioneve që kemi, duket se videoanaliza do të ndihmojë edhe për të peshkuar këto talentët tonë shqiptar nëpër botë apo jo? Është një risi që vjen kjo me nëpërmjet këtij inovacioni. Do të kemi sigurinë që tashmë nuk do të na humbas nga syt asnjë talent shqiptar, kudo që të luaj në çfarëdo lloj lige. Allora, l'importante è arrivare prima degli altri. E rëndësishme është që ne të arrim para të tjerëve. Perché la scelta di andare in una nazionale piuttosto che un'altra è del singolo giocatore. Sepse zgjedhja për të shkuar në një kombëtare apo në një tjetër bëhet në një moshë madhore. Alcuni talenti sono stati persi per motivi di regole e di passaporti e non perché l'Albania sia arrivata dopo. Disa talente ne i kemi humbur për disa regula për pasaporta apo regula të UEFA-s, jo sepse Shqipëria nuk arriti në kohë. È vero che avendo 42 giocatori in 42 paesi del mondo, është e vërtetë që duke pasur lojtarë që luajnë në 42 vende të botës të ndryshme, occorre seguirli più attentamente, sia per quanto riguarda la scoperta di nuovi talenti, che per quanto riguarda la raccolta di informazioni per i giocatori che già fanno parte della nazionale, perché l'allenatore ha bisogno di avere più informazioni possibili sui giocatori che convoca. Nevojitet një ndjekje më e vëmëshme, jo vetëm për zbulimin e talenteve të reja, por dhe për lojtarët që janë tashmë në dispozicion të trajnerit, sepse duhet që të kemi informacione për të gjithë në kohë reale. Mirë, lajme këto. Po, diçka për ta mbyllur, sepse nuk mund të gjasim më tepër. Su molti giocatori siamo arrivati prima, però hanno preso strade diverse per motivi personali anche. Tek disa lojtarë kemi arritur të parët, ti propozojmë pra të kalojmë me kombëtarën shqiptare, por kanë bërë preferencat e tyre për zgjedhje personale. Urojmë që ky të jetë sigurisht një inovacion që do t'i vinë në shërbim jo vetëm kategorisë superiore, por edhe kombëtare sikurse u tha. Urdhro, profesor? Inshallah nuk bëhet si kristali, thë. Tani mbetet për të parë. Thuhet që është marrë nga Premier Liga, ligat më suksesshme, kështu që do të testohet, do ta shohim nëse do të jetë suksesshme apo jo. Do të kalojmë tek Kokshi, tek ajo çështje që kanë gjallur shumë debat në këtë javë, do të ndjekim fillimisht deklaratën e presidentit Bezhani dhe do të rikthehemi për të folur në studio me avokatin. Kompetenca, ligji, rregullat, statuti, të gjitha dihen që i ka shkelur. Komiteti Olimpik ka marrë një vendim i cili lejon vetëm 10% të fondit total që ka të rriten pagat punojësve. Shkon 43%. Kurse për federatat kap 24.5%. Kjo është çiksi e rëndë. Këto janë probleme që i zgjidh të shkelje e rëndë të mbahet të tatohen bursat. Kur ligji e thot jo, kjo shkelje mjafton. Përsa i përket shkeljes dytë, në janë derdhë në shtetë, apo ku kanë vajtur, këtë ta e kanë organet kompetente, jo unë. Që karta është e përdorshme vetëm nga presidenti dhe nga sekretari. Dhe përdorimi i kartës nga personat të tjerë, është shkelje e rëndë. Unë kam autorizuar vetëm sekretarin për kartën. Nuk kam autorizuar personat tjerë. Në këtë rast, a kemi shkelje apo jo? Si ka mundësi që 90% e kartës janë bërë online, e gjithë pagesave të kartës. Atëherë këtu
normal që të jepet mundësia për të dyshuar. Sekretari, bashkë 2 a 3 kush janë kryesor, arrin dhe organizojnë mbledhje të jashtëligjshme. Kjo mbledhje e jashtëligjshme ka miliona lek që shpëndahen për mund të themi për çoka në 28 gusht. Komiteti Olimpik i ka marrë të gjithë legët për sa i përket bursisëve. Pse nuk janë shpëndar, këtë nuk e di unë, nuk përgjigjem unë. Kanë gjeri një padi në që ka shkuar në gjykatë, do na thuash pak cilat kanë qenë shkaqet e kësaj padie të Bëzhanit, kundrejt sekretarit të përgjithshëm Stavri Bellos. Më saktësisht është një kallëzim penal. Pra, padia është prokurori. Termat, po, ti e më i sakt në këtë punë. Nuk keni vënë prokurori. Ne kemi shkuar në denoncim në polici. Në polici? Në polici. Ose e njëjta gjë është, në prokurori do shkoj, është çështje penale. Presidenti prej kohësh është munduar ta zgjidh këtë situatë duke e hetuar administrativisht. Pra duke parë se si funksiononte kjo fshehje të dhënave. Prej një viti e ca ka kërkuar të dhëna dhe më përpara jo se si ka kërkuar këto të dhëna. Por ka patur një raport besimi shumë të lartë ndaj të gjithë stafit dhe sekretarit të përgjithshëm zoti Stavro Bello dhe në një farë mënyre Stavri Bello. Stavro. Pra Stavri Bello. Emrin e ka me O për të qenë korrekt. Në gjendje civile, flet avokati. Unë flas me dokumentat identifikues. Okay. Dhe pasi ka vërejtur që kishte një mungesë transparence shumë të theksuar, dhe pasi ka vërejtur që sekretari përgjithshëm nuk vinte dokumentacion në dispozicion qoftë të presidentit, qoftë të komitetit ekzekutiv, që janë dy organe drejtuese, dhe kujtojmë që sekretari përgjithshëm është një organ administrativ që ndihmon dhe ekzekuton një pjesë të vendimeve që ka komiteti. Pra nuk është një organ vendimarës dhe kur ky organ që është ndihmës i këtyre të tjerëve fshek dokumentacion dhe nuk bën publike për ata njerëz që kanë detyrë të dinë këto gjëra dhe të marrin vendimet e duhura, një aspekt shumë të rëndë financiar, atëherë presidenti ka kërkuar të këmbëngul në marrjen e këtij informacioni dhe të dyshoj për abuzime të mundshme. Po mirë, këto vendime që janë marrë nuk janë firmosur nga presidenti? Jo. Sekretari përgjithshëm ka ekzekutuar pagesat të caktuara mbi vendime të cilat nuk janë marrë në procedurë të rregullt dhe nuk janë të kundërfirmosura nga presidenti. Në asamblenë e fundit që pati Komiteti Olimpik, auditusi ligjor, i cili është një auditus i pavarur, i ngarkuar nga asambleja e mëparshme për të bërë një auditim, ka paraqitur një auditim i cili është shumë i cunguar për faktin se nuk janë vënë në dispozicion të gjithë dokumentacionet. Dhe ai vetë ka konstatuar si mangësi, pavarësisht se është një audituës më afër palës së akuzuar në këtë rast, dhe ai vetë ka vënë në dukje të qartë që në shumë raste pagesat janë kryer pa u kundërfirmosur nga presidenti. Ju kujtoj që rregulloret përkatëse të Komitetit Olimpik përcaktojnë se sekretari i përgjithshëm mund të kryejë pagesa për aspekte administrative dhe në një vlerë të caktuar. Ndërkohë që të gjitha pagesat janë konsideruar administrative në thonjza dhe janë ekzekutuar. Dhe si rjedhoj, si që presidenti Komitet Olimpike deklarojë dhe publikisht, rezulton që mbi 60% sa është shifra egzakte, e fondeve të Komitet Olimpik kanë shkuar për shpenzime administrative dhe vetëm 20% kanë shkuar për federata. Ju kujtoj për shembull që ndrojmë pak këtu te federatat. Janë dhënë fonde për disa federata që janë krejt modeste në kontributin që kanë dhënë, por shumë federata e harqeve. Ju janë dhe, nuk është federat, është shoqat. Shoqata. Si ka ndodhur kjo nën hundët e presidentit pa e ditur ai vet? Kjo ka ndodhur në një mbledhje të komitetit ekzekutiv të thirrur nga sekretari ose nga ndonjë person tjetër i pa autorizuar, ndërkohë që sipas statutit mbledhjet e komitetit ekzekutiv i thret presidenti dhe për fat në këtë kohë ka thirrur shumë mbledhje, sepse dhe problematikat që kanë qenë të mëdha, dhe presidenti ka thirrur në mbledhje në mënyrë të vazhdueshme, pra shumë të shpeshta. Ndërkohë që një pjesë antarëve të komitetit ekzekutiv nën drejtimin e sekretarit kanë mbajtur një mbledhje tjetër pa e thirrur presidenti dhe kanë marrë vendime për të shpërndar fonde. Ktu nuk qëndron problemi pse ju kanë dhënë disa federatave apo disa shoqatave. Kjo është totalisht anormale, sepse ti ke disa sporte që janë olimpike dhe fatmirësisht kemi peshngritës që janë të kualifikuar për loret olimpike dhe ne nuk po shikon, pra Komiteti Olimpik nuk shikon të ndihmoj dhe të kontribuoj këto aspekte dhe këto fusha, por shikon të ndihmoj disa shoqata në ndonjë prezantim. Është anomali. Vetëm një ndërhyrje të vogël. Presidenti dhe sekretari nuk kanë asnjë lloj marrëdhënie mes tyre?
Deri një moment të caktuar kanë patur dhe normalisht presidenti ka kërkuar marrëdhënie. Presidenti ka mbajtur një qëndrim shumë normal si në komunikim, si në jo vetëm komunikim, po jo vetëm verbal, por dhe shkresor, duke kërkuar që të ketë një bashkëpunim për të vijuar. Më lejoni t'ju kujtoj një fakt fare të thjeshtë. Sot që flasim ne, sekretari përgjithshëm ndodhet në mbledhjen e Komitetit Olimpik Evropian dhe nuk e ka njoftuar sepse njoftimet që vijnë në adresën zyrtare që është e regjistruar në zyrat përkatëse, adresa e-mailit. Dhe në këtë adresë e-maili e menaxhon sekretari, i cili ka shkuar në Komitetin Olimpik Evropian në një mbledhje në asamble dhe nuk e ka njoftuar presidentin. Nga çfarë po na thoni ju? Ka patur mbledhje, me lejoni t'ju them dhe një fakt, ka shumë 10 minuta, 20 minuta nuk mjaftojnë. Ka patur mbledhje dhe takime ndërkombëtare, të cilat sekretari përgjithshëm nuk ka deklaruar presidentin, por ka shkuar me një antar të komitetit ekzekutiv dhe e ka deklaruar si president në protokollet përkatëse. Pra këtu ka arritur një fazë që nuk bëhet me fjalë për komunikim. Presidenti ka kërkuar komunikimin, por kur presidenti thotë, ore këto para që keni harxhuar, me çfarë dokumenta justifikoni, pse i keni dhënë, kujt ja keni dhënë, si i keni marrë vendimin, nëse bëni një mbledhje të paligjshme, ndërpriteni këtë mbledhje, më kërkoni çfarë renditje doni të diskutoni, të thrasim mbledhje sipas rregullave dhe hajde të diskutojmë. Dhe kur këto nuk ndodhin, atëherë më thoni ju si pas saj, çfarë po na thoni, duket se autoriteti i presidentit pas ka qenë kreti i dobët. Si ka mundësi që një president i një institucioni të ketë kaq pak autoritet edhe mbi sekretarin e përgjithshëm dhe pjesën tjetër? Ja t'ua shpjegoj unë, sepse rregullat në Komitetin Olimpik në mënyrë të vazhdueshme janë modifikuar për të vepruar si me presidentet e mëparshëm. Duket shumë naive. Nëse ju kujtohet, po ta mendosh që presidentet e Komitetit Olimpik më përpara kujtoheni se si janë hequr që aty. Nuk kanë patur zyrë, nuk kanë patur një karige ku të ulen dhe sekretari bashkë me disa klanet vetat tenton të bëj këtë gjë. Dhe kjo po ndodh. Pra sekretari përgjithshëm ka të drejtë sipas këtij varianti që të thotë presidenti, po dil jep një konferencë për shtyp, po ti s'kemi gjë. Ndërkohë që rregullat nuk janë kështu. Sekretari përgjithshëm është organ administrativ që zbaton këto vendime. Ndërsa presidenti është përfaqësuesi më i lartë i komitetit dhe drejton si asamblen edhe komitetin ekzekutiv. Çfarë do ndodhi? Një gjë është e sigurt, që do ketë një hetim penal që ka nisur dhe ne shpresojmë që organet përkatëse lizbatuese ta kryejnë të plotë hetimin, kemi besim të plot, prova dhe fakte dhe indicet janë të plota. Ju keni prova? Po. Çfarë provash? Po ja, për shembull, a mund të quhet shpërdorim detyre nëse komiteti ekzekutiv ka vendosur të jap një shpërblim për një antar të stafit? Dhe ka thënë shpërblimi do të jetë X. Dhe sekretari i përgjithshëm e ekzekuton Y, më shumë. Atëherë më thoni mua, çfarë është kjo? Në qoftë se Komiteti Olimpik ka një kartë krediti, unë nuk e di për çfarë shërben. Të na shpjegojnë ata që e kanë përdorur, por nga të dhënat bankare që presidenti ka mundur të siguroj si përfaqësues, sepse i është drejtuar bankës dhe i ka thënë jep veprimet. Dhe rezulton që karta e kreditit është përdorur me një orë diferencë në dy vende të ndryshme të botës. Problemi shtrohet shumë i thjesht. Kush autorizon blerin? Nuk po i futem çfarë është blerë. Pra mund të jetë një gjë sportive, mund të jetë një gjë palidhje, mund të jetë çfarë lloj gjëje, por procedura është shumë e rëndësishme. Në qoftë se 20% të fondeve të Komitetit Olimpik shkojnë tek federatat dhe tek sportistët, më thoni ju mua cili është qëllimi? Ndërkohë që fondet e Komitetit Olimpik e dini si janë, ministria, pra shteti shqiptar paguan disa rroga. Dhe i mbështetjet caktuara në kohë olimpiadash. Ndërkohë, të gjitha fondet e tjera vinë nga Solidariteti Olimpik. Solidariteti Olimpik është një fond i cili jepet të gjithë komiteteve olimpike në varësi të nevojave të tyre për të ndihmuar sportin. Raportet e ndihmës së sportit me veprimtarinë administrative kanë shkuar. Pretendimet ndërkohë të palës tjetër, cilat janë? Pretendimet e palës tjetër janë: nuk kemi pse merrem me këtë punë, ne kemi bërë një audit. Ky audit na e ka mbyllur të raport, edhe ajta mbyllim. Dhe deshin ta mbyllin me këtë asamblen që u bë, e cila ishte një turp për mendimin tim, ishte një turp total. E dini që janë miratuar 4 antarë të kasit? Kishte 8 kandidat. Qa do thot kjo? Kjo do të thot që ishin 8 kandidatura të cilat duhet votoheshin, dhe kur ka votime nominale, normalisht votohet me votim të fshet. E dini si ja votuar? Si. Është ngritur njëri nga antarët e komitet ekzekutiv, ja ka marrë fjallën presidenti në mes të zhurmës dhe ka thënë, a miratojmë këta të katërt që janë këtu të parët ose këta të fundit? Dhe ka thënë, këta të katërt miratojmë këta, po, dakor të miratuar. Si, dhe tani ne kemi këtë kasë. Do më thënë pa letër, pa gjë, pa ashtu. Që janë akropun e lashtë.
Me qyra midhe. Me ngritje dore. Po, atere bëshë që, si në akropoli. Po, mirë, bëjë që di vetë, më falë se jam shumë pakim për mu për këto, për nga që ti gjova. Të që kërë është një fenomen që nuk dojë sot për nesër. Kërë është një fenomen që me që ti gjojë unë paska, paska një dhe president nga kërë fenomen. Atere, kërë fenomen që nga qëkur ka artë presidenti i... Jo, jo Komitetit Olimpik, dhe përderi sa ka një kosh zgjatja, apo shtrirje, ka një gjatë, të shi, këj president ka një farë përgjësie, se kur ti e mbledh Komitetin Ekzekutiv, po. Dhe unë nuk e di, atëhere, ja e mbledh dhe një herë, natën, si kaçakën, si banda Agji Qamilit, po radhën tjetër, unë do të shohë. Se është kërë reagimi vëlluar, pra. Qa ka kompetent, presidenti në deklaratën për shtype e bëri shumë të qartë. Dhe bëri me akulpën e ti dhe tha, unë mund të kem faj për këtë gjësë si që ka ndodhur dhe ku jemi, dhe faj im është që nuk kam kërkuar logari që ditë në parë, dhe nuk kam pasur dyshimin dhe kam pasur mirëbesimin në korektësin e punës. Dhe kur konstatoj që sekretari përgjithshëm në një vit me dieta dhe shpërblime, të fishon rogën e ti, në mënyrë të çuditshme, dhe kur dieta të vesh... Kush shkelja me madhe që shikoni ju tani, se të një në the shumë? Në vlerësimin ligjor, këtu janë shkeljet natyrës, dyshojmë falsifikim dokumentacioni, dhe shpërdorin dhe tyre, që do të thotë, janë paracitur dokumentacione me fakte jo korekte, jo të sakta, me qëllim që dikush të përfitoj. Po? Deklaratat forta këto. Jo, unë po flasë... Ne kemi kërkuar që... Unë po flasë të basë të auditit. Kemi kërkuar që të kemi edhe një përfajsus anës tjetër, që të jemi këtu, dhe nuk kanë prenuar. Dhe nuk kemi pas asiloj ora sport. Sot nuk ka pasur asin reagim nga në tjetër. Ja, këto janë deklaratat forta, nuk do mbyllet të vazhdojmë. Komunikimin ndërmë të fundit me zotin Stavro Bello e kam patur ditë në asambles. Unë isha një nga kandidatët për në kasë. Federata e Peshëngjitjes më propozoi. Dhe si kandidat, besoj kisha të drejtin të isha në asamble. Që në qofë se do të mi jepesh e mundësia, të ju flisja asambles, ose të paktën të verifikonja procedurin që u be. Pra si u votova. Dhe e dini cili ishte qëndrimi zotit Stavro. Në dera, me roje, ti nuk lejohesh të futesh. Jo vetë mua, po dhe një kandidati tjetër që ishte prezent. Që janë, pra, nuk dua të shprejmë për emrat e listës. Por dua të themë, e dini cili është qëndrimi këtu. Qëndrimi është, ne po imbajmë të mbyllura dokumenta, ne nuk ju tregojmë asgjë, edhe këtu. Si duket në këtë institucion, hierarkia pas kalon prej kohësh dhe mbetet vetëm shteti, prokuroria, gjykata që... Ose asamblea. Ose asamblea, po. Sepse ata janë të zotët asaj. Që cilë ndryshimin, kemi mbëritur në fund, dua vetëm një koment shumë të shkurtër për ndeshje në Roma Milan, në Serie A, humbi sërish Milani, Elgita është tifozë. Milani dhe më vjen keq që as Stefano Pioli nuk po risjell atë filozofinë e tij te Milan. Do të thonë, themi se është bërë për të qeshur, faktikisht më keq nuk ka ku të shkojë, po ja që pas ka akoma më keq. Sezon pas sezoni Milani nuk po rigjen, mungojnë investime serioze, mungojnë blerje të lojtarëve. Goxha. Albana, që, një gos flet për Serie A, një italian flet për kategorinë superiore. do ta pyesim patjetër edhe Rosin, duhet merr vetëm një koment edhe të Goxhës, se më tha që jam interist, që dua të flasi pak edhe për këtë rivalin e përjetshëm Milanin. Është ekipi më i dobët i gjithë viteve të historikut të Milanit, ky si vjetshmi. Dhe ju kënaqeni me siguri me këtë fakt. Ne vazhdojmë detyrën tonë duke i mundur. Bëja 5 vjet që Interi vetëm fiton kundra Milan. Rosi, për ta mbyllur, një koment për këtë ndeshje, Roma Milan? No, il Milan porta avanti i problemi fin dall'inizio dell'anno. Evidentemente non era colpa di Marco Giampaolo, ma i problemi sono altri. Poi, insomma, io sono interista, cresciuto a Milano, quindi se perde il Milan non mi dispiace. Milan ka mbartur me vete probleme dhe fillim vitit, dhe është evidente që nuk ishte faj i trajneri Giampaolo, i cilu largua para pa kohësh. Unë jam interist i lindur rritur në Milano, dhe nëse Milan ju mbet, mua vetëm bëhet qefi.
Mirë, kemi mbritur në fund të ora sportet dhe për ditën e sotme. Përpara se ta mbyllim, dua të shkoj pak edhe tek tabela e ndeshjeve të javës së 11 të kategorisë superiore, ndeshjeve që pritet të luhen në javën e ardhshme. E kemi tabelën, regjia na ndihmon. Teuta Tirana do të luhet, Vllaznia Byli, Skënderbeu Laçi, Kuksi Flamurtari dhe Partizani Luftëtari. Mirë. Takime interesante. Do t'i shohim se si do të shkojnë dhe sigurisht që do t'i diskutojmë javën e ardhshme këtu tek ne. Falenderoj të ftuarit e mi që ishin prezent në këtë studio dhe bashkë do të rishihemi ditën e diel. Deri atëherë, miru takofshim. We'll be right back.